ose ka qenë sa e tjetër nata e Ashurës ishte. Ishte ndaluar, megjithatë krutanët e bënin të gjithë. Unë të bukura dhe i ka. Po, unë jam e dënuar që jam me origjinë përmetare, domethënë. Se më ngjiret gjithmonë gatimi mua. Edhe ose më shumë s'dua ta lëshoj gatimin. Edhe gatuaj, çdo të diel, për shembull, edhe pse djalin e kam të ndar, unë nuk e quaj të ndar, dua që çdo të diel t'ia vë djalit djemve, domethënë si se kam ty, si traditë. Dhe dua ta ruaj këtë. Më pëlqen tradita, domethënë se gjithkohon jemi në të motivuar në punë, lëvizje, nuk shihemi një javë, aman atë ditë mblidheshim, mblidhe mirë, dhe të mblidhemi. Edhe gatuam. Tani shqyqyrë erdhi koha ndryshoi, nuk do lodhemi këtë vit të ri shumë, se tani vërtet mund të jemi fanatike, jemi ambisa, duhet të gatuajmë çdo gjë vetë, po pse, pasi çeri tani prodhojnë gjëra nga më të ndryshme dhe nuk jemi detyruar të fokusohemi te tepsia e baklavas, se dikush pëlqen tortën, dikush pëlqen kadaifin, ka lloj-lloj. Mund të zgjidhen disa, po, edhe një sugjerim i mirë për shkak të ulodhur. Patjetër. Edhe merr shumë lloj shmëri dhe janë shumë të mira. Do me thënë që mos të themi edhe ne si arim do t'i bëjmë. Në shpi se sa do jemi një koqire, jemi një dikur nuk ishte aq shumë. Nuk ishte dhe ishim detyruar, fokusoheshim te baklavaja ose pendi Spanja, që bëj vetëm ajo buka me sheqer kështu. Pengjiri, thonë nga Jugurinja, me shërbet. Po, me shërbet. Ajo ka qenë e proferuar e kohës atyre, edhe këto ishin në mëlësira, se ka që ishte mundësia, do me thënë. Po ta shti ka plot, se gjithë e festojnë. Kuptoj që e ke prositur diku, o ta marrë shtë gatshme, kërësisht baklava, apo lojë të ndryshme? Unë baklava në porosit, se jam bërë dembele, do me thënë, ose s'duat bëj pisë shtëpin, kurse këto shëndet linja bëj vetën. Po, shumë se kam qënë, edhe kam prodhuar, këshu, prodhime pas të qenë. E punatë ditë, pra, ditën e fundit të vitit? Jo, e bëj dy ditë para, që të thithi pak shërbetin, këshu, edhe. Rajna, ti të aprosisësht e ke bën vetë baklavan? Jo, unë jam shumë e lumtur se si vjetë e ka bërë Ramona baklavan. E ka bërë Ramona. Dhe bën ka ishte mirë Ramona baklavan. Urime, bravo Ramona. Falinde. Unë merë me gocën, Ramona e bën baklavan, e bën shumë mirë dhe shumë të shishme. Dhe unë jam shumë e lumtur. E bën baklavan shumë të mirë, duke kënduar. Se ishtonë edhe ato melodinë të shumë mërë kullushë. Jo, shumë mirë, shumë mirë. Jo, shumë mirë petët. Jo, shumë mirë profesion që ka ajo opera dhe është më atë profesion. Atë profesion edhe të vetë të hapi. Në një hapje zëri ka një hapje petë. E ke bërë me shumë dëshirë. Në Nani Koqire, i ka dhënë të bijës. Faleminderit Neri. Edhe hapi nga një kshuar zonë, nga i topa kullore, anësh, ja sa jojnë të rinë kështu. Edhe i përzijnë të dy, a e këtë jonë, hajnë panetonin. Në shushurë zotit, për fali din të mirë, shkoj tek mami, shushurë, këtë vit do ta bënte shëndetlier. Do bënte shëndetlier. Pra, jemi tek një porositje. Unë jam vetë goca dembele që jam akoma ke mami. Shkon dhe shijon gatimin. Jo, gocat e kanë kokën te mami. Është, jo, është kënaqësi sepse nga që pjesën më të madhe të vitit, domethënë, okay, nuk është se nuk i shohet, shkoj her pas here. Si ke në Tiranë? Nuk i kam në Tiranë. Prandaj. Edhe i kam në Fier dhe gjatë gjithë kohës, sidomos kur kam ditë pushimi, përpiqem që t'i kaloj me ata. Më pëlqen shumë kur zihen ata të dy. Sepse ajo ndihmon njëri tjetrin. Gricja mes njëri tjetrit, domethënë, më krijon një atmosferë. Më duket sikur nga ajo të shkëput komplet nga Tirana, nga Lozhë, hallet, nga problemet. Edhe i shikoj dhe me shumë qef edhe kur zihen, edhe kur debatojnë me njëri tjetrin. Dhe kështu që atmosfera e vitit të ri që mblidhet edhe me gjithë motra vëllezër, një vllaj kam po dhe motrat e tjera, është akoma gjëja që unë e shijoj pafund. Po e gjithë festa në të rësi është një lloj shkëputje për të gjithë ne. Edhe ato ditë festive, sikur shkëputesh nga rutina dhe monotonia e punëve, ngarkesës ditore, gjithë vitit të ngarkuar. Unë si vjet kisha qef në fakt ta bënim jashtë se edhe jo të lodhesha unë sigurisht, po dhe të argëtoshim, na pëlqen edhe të kërcejmë. Edhe këto vitet pandemis nuk na kanë lejuar të dalim. Po ishte shumë shtrenjtë, duke përballonim dot. Për shembull, ishte unë pyeta në Durrës, ishte mbi 120 euro personi. 120 euro personi. Në Durrës, imagjino. Në Durrës, çfarë mund të hajë një person 120 euro? Po të ishin çmimet. Është një problematikë që duhet të flitet të fakt. Në qoftë se ata do kishin bërë një menaxhim që të ishte pak më i ulët, asnjë shqiptar s'ka qeftë. Do kishim shumë sukses. Asnjë nuk ka qeftë ta bëjë në shtëpi. Vitin e ri, se në fund fundit kemi të njëjtat tradita, të njëjtat valle,
Do me thënë, ishte një natë ndryshe. Do më pëlqente, po t'ishte pak më lirë, do më pëlqente, pse jo? Ashtu është. Do me thënë. Po këtu në Tiranë, këtu janë full të rezervuara. Atë ribie që e pas kanë mundësin, ca njerëz për të bërë. Ashtu, nuk mund të themi se duan që të shkëputen monotonisë përditshme. Nuk është se nuk shkojnë nëpër lokale. Po, ambisat janë në punë deri në mbas ditës. Është bëhet ke një kënaqësi që të ndryshosh ambientin, të ndryshosh, të mblidhesh me miqtë tu. Të jetë një ditë ndryshe xhanë. Pikërisht. Që të shpresosh për një gjë më të mirë, ndoshta nuk është thjesht akti të ngrënit, sepse duam të gëzojmë pak. Muzika aty je pak atmosfera, të përfshihemi të gjithë në atmosferën e festës, ata quajmë si një natë të zakonshme, t'u lëmë fëmijëve më tepër atë pjesën e dhuratave gëzimit. Vitin tjetër ka menduar njerëzit tanë të afërt, po, njerëzit tanë të afërt, ne s'para shifemi në Tiranë ose këtu. Pronotojmë në të njëjtin lokal, jemi të gjithë bashkë, aty se cili me xhepin e vetë. Ashtu është, po del edhe më lirë pastaj, kur jeni të bashkë. Bollë që shifesh, e je bashkë.